Qytetar shqiptar, tu ndihemi si në vendin tonë, apo jo? Po! Po! Edhe ju fëmijë ndiheni se vendin tuaj? Po! Këta fëmijë janë lindur këtu në Greqi, edhe kanë mësuar gjuhën shqipe. Edhe le t'i bashkohemi gjuhën shqipe, mos ta harrojmë gjuhën shqipe, se gjuha shqipe është gjuha e nënës kombëtare, e popullit shqiptar. Flamurin e ngritëm sot se e kanë ngritur të parat tanë, edhe këtë do ta ngrem brez pas brezi, edhe nuk do ta harrojmë kurrë, apo jo? Po! Pra gëzuar pavarësinë e Shqipërisë, gëzuar 113 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Fjalën e jap kryetarit të shoqatës Petrit Jushi. Faleminderit. Në emër të shoqatës shqiptare Rrethinë, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj dhe njëkohësisht ju urojmë gëzuar ditën e pavarësisë, gëzuar 113 vjetorin e mbretërisë të popullit shqiptar nga zgjedhja 500 vjeçare otomane. Tani populli shqiptar është i lirë, ashtu si gjithë popujt e tjerë të rajonit. Ne, mërgata jonë, diaspora shqiptare, festojmë sot dhe kremtojmë me një dinjitet të madh festën tonë kombëtare, ditën e pavarësisë dhe çlirimin e Shqipërisë nga zgjedhja turke. Duhet ju urojmë ta kalojmë gëzuar, ta argëtojmë sa më shumë dhe në emër të shoqatës dhe grupit që punojnë për realizimin e këtij koncerti sonte, duhet i falenderoj në emrin tuaj të gjithë grupin e shoqatës shqiptare që punuan me vetë mohim, duke lënë të gjitha punët e tyre në mënyrë që sonte kjo qendër po këtu të jetë zbukuruar dhe të kuruar kuqezi, ashtu siç festojmë në gjithë sonte. Gëzuar, Zoti ju bekoft, shëndet, lumturi në familje dhe të festojmë gjithmonë të bashkuar në flamurin kuqezi. Gëzuar!
Ora pam. Përshëndetje vëllezër dhe motra shqiptar në Rrethimno. Nga grupi organizativ i festës kombëtare Ditës së Pavarësisë, sot shqiptarët në Rrethimno festojnë pavarësinë e shtetit shqiptar dhe 113 vjetorin e saj. Të gjitha dekorimet dhe organizimi nga ana e shoqatës shqiptare e Rrethimno është kryer me sukses dhe tani jemi në pritje që të bashkohen të gjithë për të festuar gjithë së bashku, të lumtur, të bashkuar dhe me dashuri të zjarrt për shtetin dhe trojet tana shqiptare. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar festën e Flamurit, gëzuar çdo nëntori. Dashur bashkëpunëtar, sot festojmë ditën më të bukur në botë,